Qysh, maj zëtë, i ftyrën të marrë një pikuj se kështë lënë bajlerë. Mori u lova. Pa qysh lova, bre njërë me një bajlerë. Po që me bu me ta shpjot e gata i këmë qëpës, që o bu? 80 litra uj, pa t'ja thash me që ndilën këmë lova. Valla ta shko, ti ku t'ku mojtën e men Allah i deti dilën, apaj, pëse zve që me ere, pëse s'ka zëshe? Po t'ku ka dzu me që 3-4 ditë që ndilën lova, në me. 3-4 ditë, a i normal ti? Si e që unë më nxes dhe është më në thonë, sot më së loj se këmë ula une. Që dhe më nxes mëj? Më nxes që të e... Zotë të të vrof tjora bila u lemin që që pas... Ne, mori se Ramazan zë bëmë ne... Ramazan? Ramazan vëlla. A shta shpë të bëmë në që Ramazan, po? Pse shumë të i Ramazan shëfer? Tja me që dhe pa të më mlonu në me nxinu pa shëferë me dhe e ka qka? Thira vëlla, po së që... Ka në thire? Të këmë thire, e... Paj pasha zotë i e se hirë, ana. Se ku petë e të shqipë nana? E di ju në se qutë kesh, edhe për siri pëshër shapën thira, jo. E ti kur je konë qutë, pëse së që ishe pra me hangër si ferë? Një është vesh amë qutë, se për shumë intereseke, amë thirë, kja se më thirë. Pretë që pahen s'ka, pretë që pahen më thirë s'ka, më zonë në gjumë. Ti shpiton dhe e konë, dhe është më qutë. Që ishë më i sve dhja more, auto që për ta hosë gjukën a s'ka? Su të qa mori që për ma asë gjukën për? A që për ta hopë i të na, për tja ty ma paka, tarpioj ka një herë. Pa e ty behajt se ti ki bëllë, Allah, një të dhe pas i ferë. Po shë zëti më mirë që për ta me dhe herë, qëhe si ferë shëmë dhirë, ka në më 700 rjecën. Vëllojnë edhe ti kur t'je shqut nuk qohë është vetë asën e mjetë se ka me t'irë. Nuk qohë, na. Pse e mësë më qohë ti? E pse të shumë thirë mu? E pse mori me t'irë t'ja, ke fmitja, beb kja, qa? Êshtë mëri një farë, një farë, jeshije, një farë, shihreti kur t'irë, reja, hajnë, vjehërë se pëhonë që ferë. Ja heqë, ma jetë gjishtë a veqë që me për koridër, se s'paj që anë e ty, veqë mos më të thirë. Allah i dhe shumë s'ma aprishit gremë se ka me shku për iftorët musafirë. Ku hamu mi ki me shkuve? Ka me shku të një shu që jemi, me në katil burrisojna, me muet dhe takalushin. Dreshit takalushin ta, unë të da tope në jemi qitash, ha? Muri mu se ne? Edhe në mirë që për të tamë, nestra mu bo zhjithë dhe të në takalushin, nuk e lo me shku me fatuve. Se qifti që ti të kalushin, që është të qytyre tipëm të të morin qovë. Se më i të morin qovë, bulli mirë. Se këta nuk din me përzil, me vetë foktin të kalushin që të ka morë ti, une që të ju bin që kjo njëri me përzil nuk din. E qëta që shtëzmit e përzilin edhe politikonin nga bebisht edhe e morin qovë një përpër. Ty bëm ka vetue. Ja edhe apelejt e qeveria bëllin të të bërë mas mori kër dërë një burë me vetu, me pru grumë në të nëse është i martu, me këshu qëfar gruje ko, nëse ka dit me zhjith grumë, din me zhjith dhe politikonin. Që s'ka dit me zhjith grumë, as politikonin zhjith ati, ja kësha ndalu me vatu me njënq! Ka dalë, ka dalë se po të ranu vësh, po që përpene ka. Po që përpene ka. Qërë në që ka për zhjith, për i notis shumë këtë thirë, pasha zhjith i mire ti. Me shpibën e ke hongër që është pët kalë zhej. A që të zagjumë me ty, na i natin, unë e qutë jam gjithë që ferë. Ty bënë këmë thirë, kakër, në bëjë për të bëjë që... Pethe të bëjë në bëjë tre. Asë së gjëk, asë pite, asë ke hërpot, supën ti me lungë atë. Atë e unë ishe të hërpot supën. E ti su që ishe tani me hongër për i nati? Shana! Pse më shpën thirë? Pse më më thirë, po ti fëmis je? Qyre son të e për iftarë, ki që hanë qa të dush, krejtë cenë të fajtash. Se fikal vetën je. Bo, fikal vetën që veti ma me hongër iftarë vetën. E ju shkoni me përhalë, me riftori, por pa dollëm. Mari fek për bëni. Unë kështë në shtatë si drejësit. Qaki mori qapo ku kod? Po di qa brera u ma. Kom të në vetën. A e ka të mjeku? Va di hava të mjeku. Këtë kom ka nevoj me hi në zolë. Për qa mori në zolë? Mja në zirë me reumën që për qa në zolë. Nuk është e vërtit ajo që zolë i ndje reumën. Me kun ashtu asë një atë grotë durë si që e ndurë se e kanë ditin qatë para mu me e kanë. Ato kur se shen anku pe i reume?
Po dhe ato gjysë janë atje për jenë të përkështa për e ume. Po është thamë mori ti që janë të përkështa për e ume. E ti mori one, e ti. Nuk kanë mori atë e ume se janë gjerë zollë dhe detit. I plazhes. Pa kur maj të rakën ti këto kam për bëllë mirë të lash? O, gjithë që si vokti më rëkë që është të ma lypë detin. Që të vokti në pushimeve, pa? Po, e normal që dimnit nuk shkuet në detit, që e tra mua. O, hajtë se ta di, unë e ty politikën shumë mirë ta di e. Qka dhe te lajnë mëse më shërdha? E di se t'ka rrugë ta që vinë ata tjoshtit e do është i mua në ku për me shku në dete. Qa u boni me krejter dhe me qaziri sërdha në? Qa di mërë? Po dojnë ka mu qmen e zdo me ordheq. Qa di mërë, me s'kon full me ta, qa di mërë, qa përna ja vjena zvjena. Po dojnë ke full për s'kall zërë, di mëm se në pëshetë. Shekjo, pa dhe pa qa full qa? Se më rëmdo gjithaj do të me meti më rëmë i me ordhë? Qa di më rëmë, pëse s'pe vetë mori ti djale ki? S'pe vetë? Ku? Rëpë se dy ovën të mojtë me të me shku dete, hajlo kërkon heqë. Po dhe se ti vish për dete, da më sa? Po shas zëti, qëfar me në shko zbja heqaj. Po dhe mos ordhë mori ka pun të vetë. Qysh me më s'pe ordhë, qysh me shku në dete? Pa s'bën t'ja një vetë me metë pa shkua, gjithë mundit është me shkua? Pa nuk bënë se kretë t'in shkua, pse unë me me mungu e mës me shkua dhe one. Kretë gratë e këshive që i konë dhe ti. Pa njëse dhe ti e konë Turkia, kej Turkia. Tjetër se më është Turkia, dhe i në më shumë shërla. E dhe ti me një, konë Turkia, një qka? Ty e ka tri katër herë për shkuin. E ta është dhe ti dhe është me shku katër herë. Pa në nërmanë që mës me shkune, për sa kam djoli në Gjermani. Pa i ti ba djoli mëtë. E mëtë? Se mëtë, të mja me konë që e mjë shumë mëtë i shdekaj, i furë të shtaj, këti përbalan. Po ty dhe, ka shë azoti, po i përbalan a i qyshja. Po i dy puna i manaj. Po po i manë. Po më i tëre u madhre. Oh, më konë së po mërri. Morin Saba Bëllmirë ke kur të rëku. Oh, gjithë Saba Mirë, po gjithë ditë së më rëkë. Inshallah si e tranu me bone video, mja që gazirit e me tranu që shtë. Të kërkot? Jo, me qëfar video për të e tranu e? Se të zakonjaki me bu video kisho të di që o marrova. Jo, ti me si vjetë që këmbove, shtë e pritë që dy johë që po vjena i sërë, hello. E a ke thirë? Ua se kom thirë. Se më ka thomë ose më thirë, kur të vi, vi. Aha, me ta bo surprise ty e? Surprise, motherfucker, që që të e. Tëre me full zi, ty bevesht kom të të dhome. Unë e shvëllim me kom! Qa ko lidhjo me fëllë muna me gojnë, kom që më lovim, lidhje s'ko. Kejte të rëndë tje, manush, pasha zotit. Të rëndë tje vetë që le gojnë? Vetë që unë e jam ka duroj, o zot, pse mërë zot po më denon kështu, pse po më denon kështu, ha? E që me kone mirën e kështë që më ti, se kështë më pritë hazirin heqë. Po që po qërë? Po ti veç për bëhë tonë në menem. Normal, normal që po qërë të tyve. Qyshjo, do të veç rënë qatë i mëti se për të qëjëmë. A taj që të nëhaj kofën e ujë e se në thohë jetishtë. Pse mëjë shurë, shte me pi kofën e ujën veta. Shpo mëjë pi kofën dhe! Qëtë dush me prit mua? Pi kofën dhe mëjë shpo mëjë pëse s'pën besan? S'pën besaj dhe se në nështë e rëndë, e këput njërin të e rajtë. Qysh? E këput njërin të e rajtë. Unë e për rajtë? Të rëndë. Pasha zotin te, o zot qa jeti, veç unet një, veç unet. U që le gojnë pa tërë? A din mu likë te, mu ketë qova të mu. Pasha zotin veç pëllu i me telefonë se për kreta japi. Po, që që të baj kofë e që të bandin na i ujë që të se më të në komë, që të edhe që që haj që zve. Po që, haj! U është pa mëj pi komë me! Loj parma. Pashku në detis mëj. She, se të shkesh detit vendash? Tira qilë kuka. Nanush! O nanush! O e lumja o ne kësëm ka orë, o e lumja o ne. Nanush, qështë? Qa më ke bo më nëse arë brita e ti të këtë kështë?
Cu pe nemuri te-ar brite în TikToker? Ce-și mai nu că nu se altim TikTok, m-a ce-at ar brite în atât de zăuisat? Vezi te pat, m-a aia știu sigură la asta. Flea te pas că cred se ar brita. Bă, da, n-am spus, da. Uf, să mira, că ne-am uitat ce-și în ea. Ce-ai mir, cu ce mai bobi, n-a dat moment să cum harul cu azire? A, bobi, mome ca și cu dete. Nuk vin këto hesh të Kosova, ata ka shkun deti, tani prej deti të shkun agat të Gjelonia. Qysh, me javë shërë e vëzëti si të shkun deti, pa mu në të i prit? Valas, na mush se di, une. Qysh, me se di, une të i prit që dy javë që pa vin hasër dhe shka shkujem deti bashkë si gjithë. Bobi, më ka dhonë që tu pare me të do. Bobi? Po. E momi? E momi ka thonë që to. Qysh me qitaj e mirë te? Po dhe se unë kure gejta momen të ashe mame ti e qa du mi quna nushit tha qito. Unë se di qa kjo. Mos bëg me qëtë se mora zëtë të dverat. Mas fori asoj dhe të një orë të mora që të tha. Qa shtu më tha vëlla. Qysh me qitë të pare mi pas ka qu falc? S'jon mori na nush falc, shfar falc si s'jon falc? Falc janë se 500 me 2-0 e qik. A, Bobi ka thonë, s'ko mo 500 për nanushin bëll, ka hongër nanushi 500, 50 bëll i ka. Qashtë të tha Bobi? Qashtë të tha Bobi? Vëllohi pas ka thonë, mëmi se Bobi gjithë mi ka qunë ka 500. Pa, jaja pas ka hongër kryet i ka unë bëll me i ke qunë, e di unë e në gjithë që shënë? Ja, se di valla unë e atë shti. E qysh me jetë pas kanë shku në dete, pi dete, a për Gjermënje, dhe në orë kësë veqa? Jo, vëlla, zdo në orë, si vjetë than jo. E unë e tani e dhe këtë të Kosova, ta shumë e përshkaj të Kosova, ta si shko. Reme në anushën e qështëm. E për qaj e orë ti? E unë e mërë me gjithë një prajerë. Një qa? Një prajerë. Qysh me frajerë me gjithë? Po se babi më ka thonë me gjithë një burë Kosovë, me që shqiptarë. Një burë Kosovë shqiptarë? Vëllohi e vanuë se njës dhe me metë, kaj shkun, kaj të një, që thotë shëhë me metë, i sholla gjojnë majsan. Gjojnë ashtë ta dikon gjojnë, delë dikon e një. Qysh me 50 euro, qysh me shkun e ndetit, unë e kam nevojnë me hinë zollë. Vëlla, momi ka thonë, ti dosh me hinë dhe. Gjojnë zollë. Unë e me hinë dhe. Po dhe. Momi jëtë ka thonë. Po momi. U të shtifë, shanë dhe me zhëtë momen të tanë. Pa që ishë mëjë më mështinë dhe? Po momi që ashtu ka thonë, u zdi gjyshe, se di. Që ashtu ka thonë, na në shiko, ma shumë nevoj me i dhe. E da në më luatë, plëpe, plëpe me kaci edhe, u rahatu e na në që, a fa? Na në shë nuk po kam vakë se po prisin shuqet edhe shukat e mi, unë e po shkoj, që atë ku ferë po talo që aty, jo do të canët mijat. Edhe, a ma ke bodhu më ngoti? Dhëmen? Po, a më ke thonë ti kur të veshtet e Kosova, në këmë talë që dhëmën të omë e plejtë? Që për të bëjë dhëmen goti, si momi e që shka thonë? E ndash me di që shë bjem kjo vetë në telefon momi në të ndetja tje, që u shku me veshë këbërë të thëmë. Thuj që a i bjem që kjo se gjysh jam kërëveta, a më ke shu dhëmën, unë thapë po, që? Hajtë tash, hajtë, kapi edhe këtu, kapi, si duas këtu, dhe mi së përmë Mëzi shëllë ishte në shkollëve që përta. Lëlisht! Oj? Aje kësaj lëlisht? Kësajde, kësajde. Kërë dhone. Kuku, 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 kuku. Ku
Păi, mă recași că te-mi tu cu vira? Ah, ce-și mai cu e tu școu? Mă recu picion, ce-o bobe ta cu vira? Și ce cea că e moriat care ai tranila? Sunt care e tranila. Păi ce-o bă? În care o vizi și chiar de mnau hărceta. Mă ca zir cu când prima ne vezi o tiftire ne-am arăt. Vezi, o tiftire ne-am arăt? Vite. Bă de? Cum e ta în fira? Ce-a chi tu la? Te ești ca tmări? Să mă cupă și la germosă, tu ești la germonii. Eu mă ești la germonii, bă ce-a dragă, mă scăfăr, mă ta ca lușina? Eu scum ful, pse? Cum ful, ce-a bă înciușim ca aveți cu jăr? E prăște, prăște, se ne părnuie. Eu la se ne scum ful. E tine mâncat, eu ce te trebuie. Na nu și am șcă mă smale. Lule în vetră în atie, șcă în bale, să vedem tot bine ce dimen. Ce? E făi că când nou și ne bașcă, ce ne înzive în două să ne ordă. Cu? Tu vă doamne, ai candinit de une? Po de pse ce-a pătrat de ue, ce-a pătrat de ite? Ai, e mă uite, me miru, ne me duru, tu și tu me n-ai tremui, dic se dimera? Pătrat de ue, s-au zvolt dimne, dar se-a cum e bo. Ai, e mă uite, po cum ai mai me duru, ne tu tremui dimera e vete? Po șa zote tjetra nuk e pici u shku të kalush në Gjermani, në këtë se po flet. Ai, thaj shka më s'me le grun vetën, se më arej vetën për të utet natën, s'po boj del shlirë, shkërëj me tani menzi vendë ose me onë, e le shkatrunin atje krejnë, ke thet me dërumën e ty këtë. Qush more ka rajta, i kështu po qëfar të utni, a qëfar dilema, qëfar që hamomi ka shurduaj. Unë po të utna, se se jem 15 vjetë i kam une. Valo, he mu ta kalushi, tha shka, mas ma le grun vetë. Valo, ti e të rejt, valo, se ta ka kojt me ardhën shihën, se këtë e ki nëzet, ohoho, që shumë se... Unë po të raja. Te valo, he. Ka të thërre ta kalushin vete. Po s'kom që ave diru ta kalushin vete. Po s'ka dje mërë më të pa mu të për rejt. Po kur të rejt. Po s'ka zërë po të më vetë në mingre, gjithë ta kufera 800 kina me zibrun në ta. Qysh i ke ngri i ke bru këto të qaj për anina se nuk e ki njët i menaj tre mujë kuku, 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 kuku! S'po mujë për anu tre mujë, dime menaj ti të honi qëto, më ma te shkry! Baj më nuk dhije ta tre mujë e kodra, së më zgod dim në më s'ma qëtë ti mujë tre mujë, ta shmine e këtër ditë e parë për më thëmë ti mujë për më kanë zë më zgod dim në tre mujë. Në shta dhe kodra, pesa! Së parë Allah më rëku më nem, më nem. Hajtë se ti këtë unë të kalushit, s'për më i ka tënë, tëftë, banitë... Unë pasha shpirtën e nësë, si këtë thotë bajës, shka më shme legru në vetën, tha se unë ku me di kur vija, qysh vija, di drejsh, nëjë letën, nëjë diqka. Lojtë të ka hëngur drejsh. Po më li knoqëm që të bashkë pas më mërzitën vetën, a? Po me kërë, më i mu knoqë me ty, a? Po me mu, po me kërë? Po ku knoqët me njëri me ty, hajtë, ku knoqët njëri me ty. Që që më thëmë, unë mu e dhe më këthyrë. Për në këtë shlirë. Nesë ta me të borë lezu me dorë të pistuit me orë katën. Unë e kur derën së ta më shelit, të na derën qelë, ki gjithë se hëmë këtë nevoj. Si ti, si ta kalushi jam. Sa to kam djorë ty, kam rejë, kam dy venjaj. Unë e nuk e kam shpirtën e zi si ti, unë edhe shkaj, ngosht jam. Nesë ta mi u koqin puna derën qelë, katën e keni. Pes për të kamë. Jo, jo, re. Re, më së të rahna, sa hajgore, më hajgore. Më së të rahna. Në në shumë më matesh që shë jaki zanateve matesh. Shë po të atesh, më rënë vesh, se kërë jo mori më në vetë një mundi shka, që të në gjitë dërën. Ku mori ma ke gjitë dërën, a ke arru që ma ke kolë, da kolën e 20 euro. Shë para 5 vjetë e bjerë men, që kjo është ajo që fejnë shqiptori me të edhëm, ta vjek lojkën e 2010 e si ta ka bon Facebook, lojkë ta bëjtë lajkë. Që para 5 vjetë e kumë kolë në bakar, pas ka kris kja vjetë. Po se kolli mërë pa tërë se kom ditë që është i plastikës, po që e të ranume? Qështë se këti mërë që është i plastikës? Po qështë i plastikës e vlejë ke ujë, për kom ditë me? Po do është me vetë, e jo pa gjëm rrë me kërë kështë me? Po me vetë marion e që e shanë gjosti të dëmë dhe dhe në ke gjumë, kur me të vetën e ty vje? Qatë herë, dhe kur jem që qatë herë me vetë? E onë ti pi gjosti të dëmë dhe të b Allah je këm durim, o zëtë një mëm, o ishova, së nuk luj me men. Se më një me lu me men, bëtë ja jemi jërë. Vëllohi këmë. Bëllë me shë që të kloqëm, në i lafe, në i ma, bete kështilëm, në i fillëm, në i mëllim, në i lajme. Ane, ane, hajtë, apo dhe me piti qëka?
Që është s'pa dumëre që ta kaj kofe? Dhe do shta me dvet diqka. Hajde për herë kuftë. Se të orë të kujtu, dhe isha bashka me vetë, aja të gjithë që ka herë të reqë. Hajde. A ma kalla i më bo 4 orë, a më bo shëherli. Ja s'ti, valla që të ma kjeron u pak në nëshë. Pa të veç me në pak lë dhe trunin që la ma kalla i. Kur që la, kalla i me do në shëherë, kalla i në shkum ka të në styrë. Jo, valla, i e gabim. Pse, hajde ti? Për më bo shëherli. Qëm kalla i është? E shet shpin ka tënë, e shet traktorin, e shet lant, e shet pullat, e shet molin, e shet livodhin. Edhe me që të pori vjen e bleni banes, dhe që tjesë e rëndën banes. O bu në shëherdi. E tash me bu me qku me nga tash. Pishere, hajt po shkejmë ka tënë. Mu po ka të nërë. Gjitë pa u bojë. Se do me bleni shpin, do me bleni man, do me bleni livod, do me bleni traktor, do kuhan, do lëp, do pulla. Kë gjapun dhe mu po ka të nërë. Po i da në është jetë ja, legendë të këmë ka njerës. Qashtë, qashtë atë? Ja qashtë është një eki me venë, topi se lumë. Hajtë që të kofët, hajtë që vëllë njësë rrashtë pjeka ma bëndë. Hajtë! Dhe një raune për ty më rinë në është. A u që bëra jashtë keka. Po që pak që unë ato dy mlejtë që se qatë. Lëlisht? Lëlisht, ama, jeti nga. Se ku qënë? Lëlisht? Ah, c'est trop le salon. Mais je dirais... Ouh, chèque, chèque, t'as qu'on se croit qu'à blé, que c'est hébé. Y'a la loi hébé. Aïe, t'y a t'y qu'on plastique sur d'âge. Tu es choqué tout, mais tu es coupé joy, t'y a ça, mais... Ufa, mirë më nxez në nësh? Mirë më nxez. Qa po bëjmë? Për që s'ka u fërmëni? O, zotë, kur ma herës se sot si më qua. He, a më kërsi të ndirë ti? Të ndirej? Që të temën? Jo, me qëpa. E kush më kërsi ti pra? Me di që tu ka shpiho. Qysh me si e që herët a jë mirë ti? Pse kur që vëhesht ti? Valla, para të ndirë të nërështë quna, që ajetu bubre, që ajetu buka, daj? Që jesë mëri kofën? A e ke qitë kofën këdo? Ku mëri me qitë kofën? O, na nësh, po kofja qitët këto mas pare. Pa njerë ajtë të bebë në uje? Jo, bre, na nësh, jo, ikva, ikla bukë që anina. Shë, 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 a më shë shakon në këtë gjojë shë, a që të ke kofja? Qa të është kofja, na nësh, shë qire? Këtë se special kësesh me? Kas dua se unë, spija se anësh. E qëta që është përje? Qaj! Qaj? Po. Shë, shë. E qëta të indë? E da, ka është qaj. Ora anësh që pala kodre? Ikë! E që gjoshën bove që këqyra? Po qa po, që kime këqyra në anësh senet mija, por lija lajke senet kuzhinaj? Qa bonet ja, flejte mira? Po shuvra? Po flejtim kënjoqë. Qa po thubre? Pa tyve, pa kdejshin, pa nishin, pa kdejshin, herët një kajshis që të pa të ndzerë që në gjumë në gjoshë, zdi që si ke një? Jo, bëra në është si një, jo në ata kdejshin. Qa e mëri ta filxon në gjumë e të shtë? Modeliri?
Kuj ki me fil gjamën atë kështë klasik që jenë? I ku hup në nësh. Ska ma si fil gjamënash. E të s'ku më nësh me këshirë fil gjamën, kështë oj fut. Ko shvoj me këshirë, pos këshirë i fil gjamën e që ajtë të thonë? E që në kajet që i kari fati që unë me kemë një që u shku martu. Kësh? U martu shku në Amerikë, pasha zëtim. Me po, qëfar veni? Me apo atë vihër si zëj 2 metra. Ku e pe moj të venin, ku e pe venin Amerika, ke ja t'ja qa? Në pesh bëkë mërje kanë pas të ue. Shëtë? Kete që t'ka të ue, zët me po, se shkan ajo nësi ven, isha prej 7 vena. A i vruj të fatë të po? Shysh bëj se ke po? Jo, la se kum po. Asë jam i kanë interesu me me këqirë. Shëri! Florida, ku është kjo farë vendi? Florida, Florida, në Amerikë është. Qëri, me qëfar dorsë me maj sakala bulau, ku sa ishin kënë nalë? Se s'kisht i ndorsëm? Qëfar, që ku di mërë në anglesht, ata këtë Amerikani ishin kënë? Shë, që akor gjidje? Qër, qër? Ta që shë zhvjesht, të? Hatë që sështë të me interesu me Saba, shko u lë që atjeta bikofen, ikë. Ku mëjt? Qa tje e ullo, të tavullina, që shku? E të ti kanë zej këtu. O, nanosh, a ku mërë veshë që jemi interesu me ditë. Që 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 në vargis të tonë? Që? E ne i buri sonë e kishë një qenë. Një kështu i shohë. Për kësi vështjaka, që që jemi me veshë për pijet që jemi. Ai po shkej kemi a bli gazetën e piaçej ke kartelën e bankës e ke. Koshmore. Çeli kse, çe vetë. Koshmore ja kartelën e bankës. Çerni mare. Kushta na e kemi na rrezik ide. Ti ti dreshë ratë çerni nuk e kanë ata sikur na këto laskunca. Si zdin sam. Ja të mos te. Kush po thran ka çon me kse. Po se ke pas para kur ma bo baja çushta. Po s'po ta bëj baja to na nosh po janë tut rajt. Kusht rejti ashtu? Po është posh, mali veti posh, Facebook i ka në bukuj. Në me sojt rejti, po asaj e ko qef mu lip du, qika jeme, qika jeme, jic. Allah hile, pje kofën dhe vjetë. Shka vok, të orë gjithë ditë në rrë njëri me sëmë në zbesë kësh. Ushtë lunë, shi gishta pa mire pa skeqitë. Skiti qëfar do rije, se e vetë mja jetë ti që rije në tonë nuk e lip dënë, po vi që kishë. Mërjo në nere që i ta ujtë me nëzikëshë, ma sa nej do të kofën. Qyshë pas këtë bojë, u kështë të ashtë një dhe kofën me ujtë, me shqeqere, me këtër, me qitë me blu? No, mërjo në nëshë kofja të urkë që është të pijet. A kofja do të qikë mu zi, njëherë të anë mja qitë që qire. U s'ka thonë, mërjo. Ty i bëna i këna qitë gjithë që ashtë. Në me ki halo këtu kë shiket kësaj derë. Se qa po të ti kë shiket e në me? Në me flakë ku që halo atë. A të është, pse mësë po do me shku? Pa mëri veç pa vjeti që shku. Allah, mire! Para që kanën e veç pa vjeti, a janë që të? Na nësh që të janë, edhe a mon mos nga dhe po me ndon djashtë, e me po atu që i ordë këto. Qysh, mëri me shme ndon djashtë, poli nuk jam në bërgë, unë jam morë në bagës djollit të emë, dan kur duhe, i kur duhe, shkaj në shetë, dhe rejtë, eta, që apë me në tje? Unë e di që i mbani zjollit tonë, po mus minilla atu mu që me morë të se si ti din që i orë të vinë këto, oho, me hangër, me pi, me kesh, me morë halkë në përguj, ju në nësh, me ma bo ma nesën tarush. Nuk ti një li më rëna të ndoshë më orë një vetë, edhe në orë që shkaj edhe me me herë të të, da e pa qyshin e ma jo qërit dhe dhe me këshima e në kapat me me thujma në tanin, ju ishtë po dollë. Na enëm po enëm me vakte me kur kur kina ku. A tu si ti di që e ti këtu edhe atu pa djavgjik, edhe ti pa djavgjik, a tu veç këqyri në orë këtu të te. Shë e dhe me kure svedi, shë akura vokë, ti me dollë me, me hije me dollë me. Ti e dhe me vokë ti kure shtë anosh, po nuk po du me mu enë push për pjetë me du, qaq. Vëllo, he veç po ka zë njëtë se kanë më nëllë, se herë duka me dollë, se herë duka me këthyje. Nështë të mshuhem, nërgës të mshuhem. Qërë njëre? Qa pa me në teorin, me bërgozën politike nuk jam? Ko, zotë, po nuk po të të mëre kur kushe e bërgozën politike? Po mu s'matesh me të u orë këto ala hile? Se bërë edhe pa orë? Deshmet, deshmet. E. Ta në se ardhë viju në deri, deri? Dhe që kas... Qa? Ta dhe zumë kanë. Ja, na nësh me keq ordje, dohonin jashtë. Qysh me dohonin jashtë? Jasë,
s'ka cigare këtu brana. Qysh më nge të tërë me dalë në dalë një njërë, për qaj një tranë më e? S'ka më qatë bëjt, në nështë e cigare nuk pijit brana. Pse më nuk pijit, he? Se po fliqen përdet, po fliqen senet, për ju vjeri ratë më në. Po me të kanë qështë të fliqë, ta nuk po më ishe një loti përdet, po u kapë kanë ato atë, po u varit kanë. Po i ka pilon përdet, ma qiva pilon, qa më si e ka ilon me të vërra. Në nështë ashtë cigaret mrena i jo edhe u kry. Dash me pime pijash, vëllo jam i erën që ke pime mrena në nështë veç më së mbre. Ndre, shqit, hanë. Qumësha në rani, qumësha ma. Dhe hajtë berë në cigaret, berë një përjarë që gërë. Hajtë se po ti pisa dhe ashtë po i kim punë në nështëme. Edhe këtu filxonat leqë aty, kur bi unë i loj vetë ishtë një macinë se po mi thënde. Që me lishtë? Për në lishtë, ku je mare? Qërë që shi kalon, sa me të shkerjeta? Kukku, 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 qërë ja enë? Ty ben kërë në maçkja. Allah! Kusa miza ka ka bo sa hajme, da që ish mari i len të kështë e den shëjherë. Po pasha zëti sa shta mariku, edhe i kom thau ta kalushit që ty i bënë në mendë, kja? Pa si merë bëjt vesh. Që ish pa mundet me i len kështë? Zëti ftyrë në marë. Me shpo zëre, me kep jetë ka tamë. Allah! Allah, që shenë të këtë sëndë. Se, që vja tre njerë këtë ku i kalem, se. Ta me qa pa më vynë të këtë, pa qysh, pa qa pa të vynë, në të tira një sënë, të të den kërkan. Hajnë me dhe. E që që anë, qëfarë e i. Sa mizat, ku më së me konë? Mizat se endë pa lo thuti si ka lo që tre mugj. U kësërja ki të pi zhëllë, thuti se ka lo, ju thuti po garantë se ka lo pi para pandemisë. Unë dresë që si ti hëllët, në gjyra s'pi dijet. U parë në këllë ndërë për di hova, e tibe. Pa të bomë, pa si bërë, se nga. Qysh mëj, me lënë të pinjë shtë, hajnë me dhe. Qërë, të jetë të në gjyrë pa bëhet. Zërë të në harapë që, Req me të qysh me dalën në kërkim Nuk me lënë sen e rëmume ka shpija Narush! Narush i mas kërë që lënë në rëmume Oha! Qysh amën përë Qysh amën Qaj, qaj, kada, qaj i muri të bo? Qysh me qaj i të bo? Qaj i të bo e ki qëtë kene të fërë? Po shpirtën e nëse sa vjetë se ke loci të kërë Lagën këllë që... Për normal që të lagën, për e botë kërë për e lokit të pi para pandemisë. More, dhe se nuk ribotën të ashtë e pia që a i të botë. Që ishmaj nuk ribotën e me lëmë zhjërë që shtë që lëmë të borë dhe të zezë apo mi banë. More, janë ribotë, kur janë ribotë e pia, dhe se kumplitën e a i të në ashtë në zezë pa kua me që në autolorje. O pasë atë kërë kënë autolorje me talo. Mori ati i lojnë autolorje, mobre në anësh mu se flesh, mobre se ke cukë atë mi prishe, 200 euro këmplet e pin. Pa 700 euro pa qëmplet do të mojt.
Vire na lëshë. Të shinevra. Allah, Allah. Edhe për që ta unë e pritesha me të mortu, i këtu se ti të u përzi, si spesh. Shish, me të përzi të ta lotë e pim. Mori nuk lohët e pia mrena. E që shpo mu është me me po që shtë, ali që shpo lojka të pia mrena, a lohën e ndë mrena. E ndi lashtë të dola për gutën të rëmanë. Shish, me lashtë të miza dhe me me hongër. Po pse mori si lojshë që atë gjoj kemi lohë? Po në mori mi ti lohë. E ndë, se ndë kështë gjitë mi lohë. Mori mi ti lohë të ndërë kërkem atje. Hajt Allah i gjithë zëtë. U ta lohë, ha gjënozën, jora bilonja, si miza të lohë, gjumë ma kam prishë në dhëmë atje. U brerën të apreshe miza gjumin dhëmë qaj të thoa nësh? Që shish vizna, që sa mire bolla? Qëfar vizlu me ora nësh, a qaj jetë u thokë, e ditë që i prishe të laminati, ta është atë të bërën, vlog laminati. Pa në këtë që i ta ujtë me shlafë! I një mësu një për para të kërësë. Me shpaqë në pakë në gjyshe dhe fërkejshë me zdritë. Jo vallohet të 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 Mori nuk lohët e pia mrena, o zët, për që ta unë e kumplitu t'y me t'mojt këtë dimit, a? A një ka peqonën të lojnë, a ku pëthu që e lojnë? Mori po bjeshi? Pa që ka gjithë që po bjeshi, a ta përjak shpunuj? Po përjak shpunuj, po nuk t'erën. Ka pëllanë që e në të lojnë, t'hadresit të lojnë, në të lojnë, mos prejtë sanë me dërë, vesh rëjtë si zëjë. Po nuk lohën e në... Edhe dhejnë kërkim, ku hamoniki? O, kesh, në qytencën të rëndoshun që me dohë si për shpitit, ani dy që shpritova... Ma me rëndësi shërë që të këto e në zikë e lomë një kërë, me dy por ka nota. Po, në nështë e s'ti gjithë milion. Pa shë zëti s'ti lomë, va? Po pse e marë gjopë ti ta ditë të tërë? Jo se ti mësërë, është tani këtë gjithë milion mu, s'ti lomë me di që lomë me dërë qaj qalit. Nuk ti lomë. Mori se nuk gjopë, që apo bërë ta ditë këto? Po, në kur po bërë ti po thusë më zba, më zbe bërë se s'po bërë. Po, e në të ka thonë për... Hërë se drova, është dërë se drova. Mori, te pi nuk bërë me lomë rrana, o, zutë jam, zutë jam. Kur je që utë janë? Jo se hëtë bërë të ndishtë kanë dërë, s'po bëjë kam rrana. Po, së nuk bërë se... Se pëta se s'po taloj për jahë, si tash. Hongë, si shtatë si në jesin. Qëqëra, shëtjejt. Qërëve që shkërë hotë. Nanoš! Nanuše! Nanuše! Ču Nanuše, da tako čitni kofe. Kofe? Po? Ču pije, ču! Ču! Për ne kam e rëmë dërë. Gjona në shëmë, sa të antitë në kanë zedilën, ku shumë e mirë. Po dhe? Këtë ma këmina? Po që ta përthëmë që ma keqit kofën për e një fjesë, për ne kam e rëmë dërë. Ja, në në shash hajta që sot një kofë, se diçka së muke duke mirë sot të antitën. A e konë pa qak në e sana qanë? Ja, ty me korë ma mirë si më konë. Me një qëta këllë. Ti shush më duke që A pera jo nërë në sena? Po jo nërë pësin në isha kon flejtën mirë. Qa po thubre? Pije kafën provoje, a këta koma. Pesha, zëti. Ndiske e dëshimt më ke bo me këtë kafët se këm lypë besnet. Po ju bre, në është është e thonë gjithë me lypë dhe te. A këm ka e mirë? Shumë, e mirë ka ka durë të lunë që në vesë. Të të në pëmëllë të vëhet dikullë. Pse? Pje e bëna më së të Te i e si ka ta të mija bija më kërki interes dhe qka. Ja, Nalosh, ja, si jam ashtu. U, kesh edhe dhe markete mura dërosh, a ta bje dhe dërosh? Dërosh? Pu, la dërosh bord, duke të gjithë rushin e bord ta koma. Nalë se po ta bi. Ka, dhe, si dhe qka.
Da me kris. Qa në ty tjes di. Qa në amë shishola ku dit me zgjer. Ta rësh. Unë e ju tja ka. Falë që e preka unë kështë. Jo, e preke sa dushë, në amë shë. Thotu me. Thot? Po, për në amë shë këm një halë. Veç të mund është me në krypu, mamash. Unë e ty me të një mund t'i ki halë. Po, unë e kam një halë. Nëse ti ki halë, unë këtë nga të dekë, ro. Se, bra, nash. Ki imaj ti halë e parë e lajnë, më së më shërëla. Na nësh, në nësh, në ngëm, zemra në ngëm. Që që jëmë i të papore. E, pe marë të thiri të kalushin që tashë në telefon, po me bëmë janë një punë e dëpore, ajë nuk mi qënë kur. Se sa fakt më ti që mi ka qute, po që shtot me do shpenzime, të shpise, do apte, një ku marrë gju, e tash e këm ku qërë, që shmë ka fi thune? Aja Florin ta zvjen me mi ndryqë pa pore, thajt. Kështu që, thasht e tiri Florin të me mi ndryqë ta thoj, kom e shku mi ndryqë edhe fljop, kom i pri pak se mu kanë dig, e që shto kom i budë, qa? E dita që di shka da me dollë. Hajt, në nësh hajt, lutë në. E që me bone? E mere të re, ti ta kalushit e lepja të dhe pare se ty ti qaj. Une me ty ta kalushit pare me ti dhe unë ty june. Pa po, dhe nërësh. Pa, shë zotë i këllë, ja. Po hajt, dhe nërësh, o zotë, o zotë. Bri në të ndollë që një. Hajt, dhe nërësh, hajt, lutë në. Jo, më rështë. Dash me ti dhe pare. Që, shkysh me ndash me ti dhe ndo pare, me ty për e ta kalushit pare, që me ti dhe unë e ty që të pare, ti me me dhe ndo pare, për tja, a i gore për baj qaj? Hajt, dhe Dhe sa mi a lip? Pa lip janë nga 300. Hajt, na nuk shi jem, ajt të lutëm. E që me i thaune, për që pa vëjt mu? Tu jem smut, i smut, ja. Unë e smut? Pa da, edhe ashtu, po do kërstje smut, se vesa e që pi gjume, edhe te pak agen, hajt, thuj, jem smut, e jem qëte, dhe qaj thue? Kapili që i e ti, ke blogarit tëna, me që dhe mu mështine me flajt. Shtina, moj t'i vetë doshte, i hajt si petili, na nësh. Një qimë mjetë, mjetë një qimë. Një qimë? Ba. Shohë brëna nëshë një qimë, shohë, shohë. Nuk folje, nuk folje pro, s'folje. Në tashë me mjëllon një qimë, pa folje. Po së më dollin të anë një mujna. Po më anë një fërë të dollin atë. Allo? Zemër që apo bënë? A i mira i lodhë, që vëllohis të me nanushin, po pina kofe, dërrësh ja bleva sëdë, se diçka hec mirë së është. Që, që mere, mere fol me do, që mere. Alla, që shia ta kanesh? Ty me ja në më në kërqysh. Smu të lam jam që një tri det. Marova. Temperatur. Tëge barë kem blokua. Më kam shirë veshte fytje kre. Bile. Që dy herë pëm qënë spital lullja. Në i kanë qitë një kjerë barna. 276,48 € për bapër. Për tani, thamë me shku në kontrol mas një ditë, e shdo kontrol 20 €. Vës 300 € për me nëjse tani svëdi, mas kontrol e mas fëmësjesën edhe nëjë sërë me zvëllohi, dash me të pështu në nëta kalesh 400 € për bohet. Jo, jo për 400 € për shka në nëngëshi. Po e di që i kequë e babushit 500 € para dyjove, pa i e nërje që traktorin nuk i bëj ke aj lamila, e zdi që aj në rejë, vëlloj ka hargjita, i që më i thash ati në akina, i një ati njëri që kur qysh qëm, ta kom nërje që traktorin, jak i në rrë drog, lak i në spuhit e bësh pun për atë, zdi që shi thaj, kjo allës i rrëll kenal, bësh pun për. E ka posë bile që atjen zveçan, dikone ka nërështë.
Me ty bes ta kesh centin. Që kesh e mujt. Po edhe lulljen më një gram i merë. Se vallohi. Shkova në. Kështë qështë jam. Qështë po kallën ti me puna po përnën. Shështë në dy vërna. Vë veç për në ata ka lëfë sa ti e shirizë vallohi. Nikur s'ki me mujtë. Qa është të dënona shumë, e po presëm pra atë numrin e, janë ma një gram, ja vesër një në këtë dush, që të nga ti kem shkën lullja i merë, e që këti bëj që të ti marë që të borna që të, se vallohu, e kërqysh që janë, anë ja të kalësh, anë, hajtë, zëtë i trujtë e veç, po na, më se mërzë për kamiri e në tonë, në veç o ne, Hajt, hajt. Zotit vraft. Jasë, sa më një ke puna nështë. Një qeni duse, pa shaj zërët, tja qeni e se me se tham, mështini lullja. Jo, mos ga bo, shtim në dhe këtë punë, sot e 700 vjetë në nështë. Se drejt që të hanë, të kishve dje. A në vishë ku të të potëm nga të shka? He. Më bleni porë. Se me pa ta krejtë. Dollën bashkë i blina në nëshë. Bashkë dollën pazarë. Nëllë? Shuj se e të shka. Nëse. Shoki më le? Erë mesajë, erë mesajë në nëshë kuba. Nanu, ama numën, ama numën. Po numëri s'kam të nërë. Ha, shkëm berë. O, Nanush, shkuba, Nanush. Ciao, të më. Valohem e bomo miku në thiri, kalëgjë që kështi me rajt. Vesh për kalëgjajt. Një që ne vrej duhe rëmullat. Mës librit se sens për me ishe qëtë. Që për li që. Qa që kësë i zahë kukum, jesha ua. U jem rrët guri këka. Që e rrës guri kështu a me zonë për njëmëna? Jë, vëllo. Jë. Qa me në kjo ma lungë? O, be ma kam shumë një detanike. Me qa? Me guri. Me guri në kry? Po. E një me normali që është gjuri me guri? Po, vëllo, ja e i veç është, po ben qa së stila. Ku pëse s'ke kalëgjumë me pas ke malungë, si me dosh me dollë bri? Gjusha, për me të vejti qka? Qa për vejtej? E pëse ti nuk je si gjushe tira, se mësusja shkullë më ka thonë që gjde gjushe të regëm prolla, e ti nuk më kalëgjumë kur prolla, ti shme thonë gjushe tjetër. Gjushe tjetër, mëse që ka gjushe tjera, se më shërla? Po një se ke po gjushe të ullë këtë, Kalëgjuj për rolla, kur bim fmit në flejt, ti mu veç hajt në të në mirë djohën lem e le e krysh. Në më shëm lëtë rolla, kur e më kone rekhëm kalëgjuj të arzdi, ku më harru rolla për kalëgjuj të arzdi. Hajt le të gjëma një. Po, po, se pak për këshërin telefon atë të gjithë, s'ka veç për kalëgjuj në ty edhe rolla. Po, tirë t'i kësh. Po, tirë. Allah. Paroš, që do banë? Që është me harisin të përme qatë. Wow, a ditë harisë sot? Jo me qëfarin a knatë që të bashkë balohë. Wow, a ditë me shohin, a nëshë? Nëse ki mu pastru, a ditë qka pastru, para se ma orënë, nëse si ti prej punës ko me një mu pastru. Ki që t'ko mu i ditë prej njerë dhe kusë t'ka. Që s'ka t'di që jëmë duha prej punës, s'ka mu i dzitë. S'ka ki ju i dzitë? Jo. E qa me bo mu... Më lënë e tash para se më orëti që me të metë një ujtë në zetë, ashtë ka? Po pra dhe që me pasu në ujtë në zetë? Më s'me hargjit këtë ashtë qysh? Po dhe? O, në nërsh, nëse a gjotë krejtë dhe me pasu i zetë me kaqë, hajtë se një jam. Hajtë, hajtë. A më nëhesh? Jutë në të ordja. Hajtë. Në veç t'i kjerë në parkinë në pubi. Hajtë, hajtë. Tëngë. Tëngë. Loj më herë që më metë mu ujë, më metë ujë më bëjlerë. Jetë hapo me në bëjlerë në peshkymi, kusë me jeti këta.
Që ke puna ju vë belerin shu të gjithë? Si kem pa që të kemë... 24 orë online belerin, të hendi normali? Në bu të meqim to? Që e ka shpurë që kërë nërë në shkëku, shku në ullet? Që normal që nuk gjohë nuk i të gjithë që ta në ullion e? Pas ka shkru feridje, pa e të li. Që ka thonë? Zdi. A e në shpe. A e bëkshë s'ja këtë po. Po mësë mësë mësë, qërë që i delë sinë, tani aty e delë që e këmë këshyre. Ja, së në këshyre. Së në këshyre, së në më qilë. Së në më bëllaj. Së në përgjit, që a the? Ku? Po ishtë, a ti që ka thuj? Së në gjohë lejme ka bërë, se lehëm e nashtë përgjit. Hajt, hajtë, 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 Gjyshe të sëdit s'po më bëllë. Kur të një mja njëzë vërë i shkollës, dhe një me mjetë pa shkollë? Pa leva, a një fa shkollës u knashëm shpe. Po knashëm shpe? E shkollëm kështë e kryj për juve? Lëtë e kryjnë... Ata po dojnë rruga ma të mloja, s'morën e që dhe me njërën t'ja bu vëlla që një mësusat. Se ti bëve shporin e për telefona, ta di shëpjim së në tunelve. A tha që të orjan? Po. Bëllir i shkollë, në qyqë. O, qaj e të bunë nësh? Qaj e të bëthe i sa të vitën. E, qa do tjetërën, qa prej të qa do tjetërën? Qa do me tjetërën? Qa do këbëjderit? Po këtëja? Po! E dhe sa bëjderin? Që të është bëthe i sa bëjderin? Po, po dhe që po me në të i bëjderin 24 lërë shut, vis në gjysu e rëtë vynë? Pa në po një rrimë bashkëtej? Qiklina, a e ti normal, bëjderi nuk nëllët. Nuk nëllit bëjlirin, unë në shpitem nuk e nëllit bëjlirin, kur? Po nuk e nëllit... Tu me pasu i nëzit 24 orë! Po nuk e nëllit, po për dje faktura me! Me paguat këtë ali për në kësh! Po lët vjen more faktura, unë du me pasu i kur du, unë e mu pasru! Jo ku te ka ty, a të thashe ku mu pasu se të tira bëri punës? Ani që i pasru është këna mu pasru, bërë se televizor, tha mu pasru ka 2 vjetë, më shme azitë rrimë, me kërshë rrimë. Së përhonë Allah, me kërë mu pasru bashkë mëj? Unë e mëj me ty, pëse që ako? Ajë, e mëj ti veti që është, unë e mu pasru me ty! Unë e mu deshë është të dhejë! Televizor, fa kërshën e rrimë me lënë, nuk ka 2 vjetë familjes. Pëse që a thëjnë? Edhe ma fërka shpinën rrëfë, se mëj men kërë ma ka fërku kërë shpinën. Ta fërkan aja i gërnau syet? Cili gërnaq? Qaj, plokë jështë? Pash, far plokë të hamumi për një trijove që mund ka të vetën të shpinja hina une e thirë shapi banjës. O, gërnaq, hajde fërka ma shpinën, ta për vipë, ta fërkaj bëthën. Ta shë bëthën për mëri për shpinën, s'pa bëjtë. Ha, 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 ha. Apo do mu lome mu përjetë? Kur, heq, një! Mori të fërkaj me në pyjë... Ajo, o, zulti mu se bufton e mu desh në shtyti, ajo mu ti mbeti? Ajo ti mbeti? E që shdo në me kërë që rrinë në televizor, thë mu lo ka dyve? Po lirë në shaka televizor... E morën me të harisin... O, subhanë Allah, unë mu desh në shtydiolit, kur njëta në me djolit, së më ka po mu deshur. Hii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 i
bine natën, pse për lehrezën tëmë natën, me kujna për anëzirë nujtë natën? Po mori, këta me shumë këta një ftufe. Kush me ftufe? Bujliri, more. Po shua zëti dumë në të verë, rrëna i nëzirë që ashtë. Po veç që i ka hargjit rrëmë pa një një rrëmë. Rrëna nosh për që do që më bënove ku pa sante me donë. E ti qa në te ke mu la sante, për qa? Që mu i mos mu la, po e qka për, a fa në televizor mu la ka dyve. Po le mu i te ka dyve, ku ti qa për li mu la me mu e ku pa shkana, që ku të përna qa? Mu një qka për shku kërko për që atë ditë që më la? Mu një pëse si la, kusht kanon mu la, haj? To të arru u i të nëzirë ty. E sa e vesh arru zërë shumë ndi. Pasha zotin kom e thirë plakmin, kom i thonë hajde mërë. U vabu e thirë, kom gjupi 7-8 po është. Unë me dosh me shku ati shkaj. Mori tja jetu e di që ma nëzive jetën. A jetu e po që ma nëzive jetën gjdo dhe të ma... Hajde, hajde që po johu me shkaj me në katon të e nështë a ishti të speca edhe. A ishti më speca? Me mua. Po mi mon jam jetë bishtë atë dhe jetë që e honë. Kur, hetë si prishi unë e thekë... A bimit po ti koma me honër, po? Me mikojt, po... Me pita të speci me lakën po ti koma. Ani dhe se nabi zbati mi njëherë njëtë në tamë i pipo të të shi, se tjetër s'po banë! Ure di edhe në ryshe, i marë fast i bikë të. Po? Edhe ishtim bashkë.
Po, po, bëj po vëllohe fletën kesh. Pa mirë mu me që ma nëzirë gjumin, se ty bëva kjatin që s'disë nuk isha quhe. I jëmë e më stalinë. Mirja ke bo shëmbële me konë, t'kisha përësi për dhe me ma nëzirë që të gjumin. Kuku që po merë gjumin i tëmë banies, zërë qëtësia ku me ditë. Atje më le gjoja më le, shia bërë në në katën. Ani që shi një? E një kret, zërë që ata tjerte, vetë. Kësh? Ku mëre? Qysh mëre? Me izolu? Qeveria ka thonë me izolu se di me fëta. Qka s'pa që jesim për detë? Qa ke me kjo pun izolu nërë, u izolu në pandemi, mu izolu, tash izolu nëse dimni, qa nuk kanë reksh me këtë farë izolime. E ty bërë se pas tani vesh për të janë iva. Zdi, i kuja kanë qitë të rezim me këtë farë izolu, atje izolu kënej. Ani pro, se ty bërë në qështë, mi janë ishë mi apo dërëmë, sari, E në se hëtë zdi ku do në dhe delë kërë që të se dhe më perë hera në e herë kënej. Hajtë kallë një mija. Të fola. Qysh me me izolu? Pa izolu e gjithë kjo banes. Qa prej e kamere. U sypshet. E pas ta është shku baterinë. Ty mërë, shëqërë që vjetë, nuk jëmë pipilu heqë. E pas ta izalimin hazër për që dimen. Jëmë, anë e thesha me ta pa pipilu atë që shbitha i të atëritë. Jëmë, parri me leshtë, është dhe me ka unë që vërja më izalu, izalim maj mirë se kësë ka. Përqë. Dhe sari për të hiti për banesës për të izolej, pas i kanë thonë, sa për dita e mirë, se në mes pritë të dimë në kështë pa izolejëm. Jo, Allah, për të hiti që tash, këmë të izolejëm dhe këmë të bo, fuët zezë. Allah, e mas pove, këmë të izolejëm, si dira në të rosë, se kjo bëllë fëtaftë shtenë, kjo të mërdhin dimët. E va ka me të izolu që tash. I edhe dhe me kam thonë se këta edhe me bomës me izolu të adin me dënu se kërkër nashtinën më loka dë. Ta i që të dënuin. E va ka me të izolu ka me të abo fundë dhe se të s'ka shqipën të dolë kosh as të hi kosh. Shtë? Mirë më nxes në nësh? Mirë më nxes, li mund që të më mështof se s'pëm rrët diska. O kuku, qaj e mëjtë të bo? Qysh për qaj e të bo? Shdrëf mëjtë të qaj e të bo? Qaj e të bo me ki qebe? Qysh për jashtë këtë mund t'i doj me hitë që ka do në bëjse më dëve? Shdrëf më të qaj e të bo me ki qebe kalëzo ma s'pore? Që këmë të kalëzo me beton këshim një vis në skiranie? Qakë Se ko me konftat? Që është mërë me izolu me qeba, e normal ata? E me qëka du me izolu, pa ta veshë i sira pala, pa? Je mori se janë dzemje qëndrore, po heq mu Allah i dhe që atë qeveria sa ta e bo budon? Po në dzemje t'jën kone dhe vjetaj ti. E ane a keni? Po si vjetë thanë duhet me izolu e me ru e pak në dzemje t'mës me hargji. Pse se s'ka rrim bal? Nuk e diko e kanë qëllimin me shkanë thonë si vjetë me izolu me shpia, me banesa, me qebe, me shkat muni kanë thonë. Allah, Allah, mos kanë tonë... Murja jetë ranu të se s'kanë tonë me që qebe. E me që me izolu me i vëllohi qebe ka thonë. Së në fojnë që tash me një fatin, tha kanë tonë me qebe, me mshilë një birat, e mos leni pramoja të në unë të një banarë thonë. Po, parëgjit të nëzime, që a u vohë koma? O, kesh bre u depiluva. E u kam dhe që tërë. Që ke bo? Kesh u depiluva. Po, qysh me i depiluva e normal, pa disë farizalime, është për dime në ja.
Qësh më i zalje për ti më të lashim? Qësh të i kena kanë të tua vish lesh? O, kuku për neve! Për e qka me pak ta? Muri morën e ti po di kush gruja plok gjithë për lesh. Pak ta është i zalje më natërana i ti, për që e të anuve. Me konë që s'dojt me dojnë që më kish dojnë ta. Ta për një arsivje del. Kuku në anush me të po di kush të qëri a kanë vish lesh. Po vetë me i thonë ka thonë qeveria, më i zalje që i zalje më jemë. Sko që a thet kush vetë kanë thonë. Muri leti qeveri, muri po për qëres alishen. Me mujtë edhe herë që ka që bëjnë nëzi i krejnë që qëra për lehtë, taj bëjnë. Një mërë është të një bistek. Në nëshë që ma qive më s'ma flishë banisën. U të për lehtë, je ka përdu me i zëlluë se në mërë ndimnit të nërë një dhe. Muri së nërë se jë nëzimjet e jërë kamini është ajme. Po pa di hova ti nëzena njëra këtë frimë kësajde. Po i qes ato u falitra të pas ta faqer një zma ki qive a diso tere bëm të... Musu dhuj që e ka këqyt t'i kri dritorë për mi zëlluaj. Po kërë për që me një ofte ti veç qitoa? Asha zotin kërë jo heq. I që nanosh i që se vish kina mu my, ishe? Pse bëj me hirë? I që po kërë? Po vesh kanë thonë kam një që inspekcioni me qyrë kështë se ka i zëllu një mujt ditë bërë. Komi thonë që t'vi rëntem e merne, që t'nanushin tem merne mas një... Qe merne, unë në qesë jesë komen, rrek, i thonë më në i zëllu me jam. Ka për kështë që e kësoj konë që i ka pipilu e. Jo, pipilu, për depilu, ojte. Qa sështë, qa di jone, që që të... Nanosh, në që ma që to se vallohi të rëdzej, bëjka. U vallohi të më përdu, i që qofë këta. Nanosh, i që dur, i që dur. Dure për dur. Ta the dure, shta të rana, ta the gjimës në pëgjine. I që? A, sa se s'ke? Po shka, pa e me hje, kërë pa du me hje. A, ke, i që? I që? Unë më nëmi mi animu, pak të thasht një kry dhe pun. A, pun që jetu mi kryte? A, pi zëleg vetë. I që po të mu s'mat vëshë banisën, që ashtë ti me të thonë? Vetë një muë e ma keqesh. A, u kështë ta që dhe që. Vesë nda që të shola për mërë dhe jeshtë. Kërë më arrashton? Jeshtë shka ka të kërë, që kërë për morë. Ko me talon të ashtë këtë qepe? Dheja ti ku i ke morë, dheja ti e se vë dhe bodo borë qësto. Të shakë për me vetë njëri me... Me bo pun këtu është je gabim. 100.000 variant të ati nëzirën. Sa mirë kja është e izolu këtu është bo lëqë. Të rëhë në të tahtë të që kështë shqitë. Po qëfar mirë morit lashin me ato nano, qëfar mirë? Me ardi musafir të në që qepën që kanë qitë. Pa dhe qaj musafir e ka izolu shpine vetë, anë qka? Po se ka izolu mori kur kosh po heqëti musin nga ata qeveri qa lomotitin aty pa lidje? Se vëllohi bëllë fëtash pëse në që ke përshë të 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 kompë. Mori, mori, plaka në duqë qërë e dië në qëmarë përë. Po, një e bëjë sërë, që pa thamë sërë për dimit, kanë thamë, më po gati për dimit, dhe e një këtë alit. Po, larkë, mori, është dimit edhe dy mujtet, për të jajim vete, veshën vjeshtin a hitë si tash. E ti do me malon të anë vjeshtën që në dili, po të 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 Me pi dohen, a ki me dohen te me pi dohen të rrasë? Për shpyta, atje për i besë njetë se kam. E qa dhe me lënë dohenin krejta? E këm lënë më atje në dohenin. Kur se besëj, a qaj ti qaj. Kur të lojve të halakot, dohenin. Vesh ka i herë ka një pipi që se si e. Qështë, ka një të rrë. Ja, këm lënë. Po, po. Vesh me kofë ka i herë. Po, dhe se qe, po të pijet kofë, ja, po? Normal që kom pijet se vetë sa që e varifatia më nëziri gjumin. Hajtë që të bëj kofë, hajtë. Hajtë përse hapë gojnë atë lang, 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 lang. Yeah.